i këta janë aq të mirë sa rrinë dhe shpifin për Arberistanin, pavarësisht se unë nuk kam në rekordet e mia të punës dhe të karierës asë një defekt dhe asë një problem. Me gjitha të, kush i tha Edi Ramës që mbush hundët me kokain në zyrë, në tavolinë të zyrës Arberistani? Kush i tha Edi Ramës se je kryetari sektit spionëve të Shqipërisë, Arberistani? Kush i tha Edi Ramës se je fundërrinë e pashëmbullt e shoqërisë shqiptare, Arberistani? Kush i akuzoi tjatin e Sajmir Tahirit se bënde kontrabandi Ilaçes? Kush i pushoi policët që e kapën nga puna, Arberistani? Po policët që e kapën në aksident, kush i pushoi nga puna, Arberistani? Kush e kriminalizoi parlamentin me krim të pashëmbull dhe të tmerrshëm, me njerëz të akuzuar për vrasje, për trafik droge, për trafik prostitucioni? Kush e mbushi parlamentin me këta? Kush bashkëjeton me krimin në gjithë administratën shtetërore, edhe në polici, edhe në parlament? Kush? Kush e mbushi policin me njerëz të cilët bëjnë trafik droge? Përënda 6 muajve ka 2 drejtues të forcave operacionale të kapur në trafik droge. Kush i vuri aty ata? Kush i vuri ata aty? Me gjithë paralajmërimet tona. Po le të kapët ju, se ju kanë kapur ata para se t'i kapni juve. Ju kanë kapur ata para se t'i kapni juve. Edhe ju kam thënë nga kjo voltore se droga dhe kokaina, as duke e përdorur vetë, nuk do t'ju bëjmë më të zgjuar se qeni. Zoti Noka. Jo, do flas edhe për replik, po do flas. Ka keni replik, jo fjalë. Jo, edhe fjalë, se zonja portare nuk është. Shikoni që të jemi të sqaruar, nuk mund të bëhet zëvendësimi i diskutantit